Até te faz nostalgia aqui. Estou lá, mas... Përmormëm a përgjec. A, me din krejt, po. Ta është ta ka dhe një histori interesant me mormë. Po. Te din që më thirën rusë. Rusë, po. Po, e rusë ta u konë një i mormës të. Për i ka posë në këte bardha dhe unë e këmë konë një vogë, më konë bardhat të Qako. E më rëndë në këtë, më bëshin rusë ta i vogë. Në Qako, po pëse dënime rusë ta? Mormë, ma zërë, ma zakëtësht. Na nuk e kënë arditë, së të. Ta s'pu lova, lidë. E një hëllojshë? Po, po, pa tjetër. A të duhe në të bëshin, s'pja përme andë me andë. Po, e bëshin. E bëshin. Po. Te vrande me mellë atje. Me mellë. Në devë. Përjetime ki shumë. Po, po, kam shumë përjetime, po, u konë lezet, vëlla, si fmi me, dhe më thonë, mi marë biciklat, mi buk me këto patligjene dhe djathë dhe për kësi, ndri. Shumë më lau ma s'pari. Po, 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 po. Uj me jetë, ndodhë prej ma me jetë. Ja se di ato ditorje, nuk i di. Për më shtonë shumë. Nuk i di ato dhe. Po, po thëmë edhe njerë, shkom shumë kujtimet prej, në thonë, nuk pritaj shumë heqë, vëlla. Zë di ako, a vazhdojmë, a lo, kjo, falë. Êshtë shumë a pak. Jënë tash do, për shakë tash ndotja e ambjeni, ka ndiku më prish shtratë, si në kretë Kosovë, po. Po me për shkak zhavorit edhe ndotja me mbeturina, me plastik, si do mos, ka një pak, po është ajo që shka qëtë. Petrit, 25 vjetë karierë Gjeriko me ty bashkë. Qështë e kështë rëmbullaksu këtë karierën tona? A kështë ndru në isan? A kështë njësa petë i fillimit shtua? Si, nuk jem pishmonë që kjo është ka është bëndës. Bile bashkë dje patëm këtë mua betë me baterisin e bindit, me visarit që... Po thot, visari tha u kuhën, tha një prej vendimeve matë mira njët që i kina bo, që i kina marrë me muzikë, me qenë se njeri për një madhe merë kështu gjenë knatësi. Edhe mirë po, që po pëthu qëka këshim dru, nështëta veç ma te për punë, nëse ishë investu ma te për në të drejtim, besoj që kish me kuhën halo ma interesant, ka pos potencial mu zhvillu ma te për, po nuk o kesh, jemi të knasëm. E shka ndodhë që si vësut dhe me lakë shumë, ja. Pa i po, kur t'je i ri, menën që i s'ki me dhe kur. Dhe kështu që, do me thonë, dhe me lovë është pak, po... Të pak të ne kom pësaj për këtë aspektit realizimeve instrumentale. Po, prapë se prapë, jemi të knasëm. Me qatë qësa kemi mujtë me bënë Kosovë, me kushtet që na ofronë këtu, me studjet që janë prezente, me përkrahjen, me djale, me gjitha, është maksimumi që kena mujtë me nëzirë. Nështëta keni fillu që gjithë 97-shën, për ju dhe vështirë para luftës, ko Kosova ka qenë në gjendin që gjithë prakt luftës, dhe ju janë njësit me muzikë, nga vintaj inspirim në atë kohë? Po, me muzikë normal, si pasion, i gjithë antarëve të bendit, të tënë të janë marrë dhe ma herët me muzikë, në kuptimin që shumë ma herët kam fillu me njohin e instrumenteve, me përcelë skenën e muzikës botnore, se shka pëndodhë, se do mos me skenën e rockut, me skenën e hip-hopit, edhe kuptohet që i kena i kemi përcel, i kemi marrë si modele kryesisht bendet e Amerikane dhe bendet e Anglisë. Do më thonë, aty është
ta themi inspirimi artistik, ndërsa sa i përket inspirimit në tekste, kuptohet na ne kemi qenë një çasti situate që nuk ka dhon opcion tjetër për me knu për diçka tjetër përpose për një aktualitet tillë politik, me qenë se ka qenë pjesë intenzive për ditëshmërisë tonë. Plus që bendet që na i kemi ngu ta zonë si Public Enemy, si Rage Against the Machine, bendet tjera, janë bendet cilat kanë qenë në tekstet të tyre politikisht të ngarkum. Edhe kanë reflektu një realitet shëshnore politik prej veneve të cilat kanë ardhë. Kështu që prapë po them, e kemi bu një kombinim si inspirim, do më thonë, prej këtune modeleve të muzikës, po kuptohet në kontekstin e realitetit politike shëshnore të Kosovës, të asaj kohë. Po, dhe mas lutës të apet në knajtë e tortë, ja fillut tekstet apet ishin një farë ngritje, Tom Linanës, Konga Jon, shumë tjera, përsëri e kërkut më qu poplë, me vazhdu, mës me metat. Po, po, si duket që ajo është karakteristika e rukët. Dhe më thonë, rebelimi, dhe më thonë, kundështimi i ta themi i një pushtetit të caktum, ose të pakëtën, nuk do të me thonë a priori, veç pëse është pushtet dhe dushme e kundështu, mirë po si një lej kritike, ta themi, artistike, ndaj ta zonë padrejtësive ose paregullësive të cilat na i hasim për çdo ditë në jetën tonë. Kështu që gjithmonë, prapë po them, të i marë si shembul modelet e bendeve të uja, që pak a shumë qatë rrugë kemi vazhdu dhe na. Me një dalim, që para luftës kemi knu në anglisht dhe mas luftës kemi knu në Shqip. Aty ka fillu një fazë e re e jona eksperimentimit me elementet muzikës folklorike. Kemi po që folklori shqiptare ka një potencial shumë të madhë për me u përpunu me muzikë bashkohore dhe është gjëna mësë mi përdorë. Edhe kuptohet që na gjenë vetën shumë ma, do me thonë, kriot diqka shumë ma originale, shumë ma interesantë, diqka që më ndoshta dhe të zonë të hujve mund është mi ofru si një alternativ kulturorë ose si një përfacim kulturorë. Do të të rogë e ka, thamë në maherë, po ju edhe e keni bo, e ka emancipimin e shoqërisë, ngritjen e shoqërisë, do më thonë, shoqëria gjithmonë është në zhvillim, për këmë diçka ma shumë. Si ndihesh kur njerëz jo veç që i kanë dëgju këngë tuaja, por edhe janë inspiru edhe kanë jetu ato, si ndihet një artist kur njerëz të jetojnë këngët e? Po, shumë e para punës është shumë, do më thonë se edhe shumë motivuese në jetën kohë. Se nëse nuk e kitë atë përkrahje, nuk e gjenat përkrahje të dëgjust, atëherë edhe ka mundësi që edhe mundet me trup motivi. Mirë po, muna me thonë që na kemi pasë gjithmonë një basë të fansave shumë të fortë, si në Kosovë, në Shqipënië, në Maqedoni, edhe ata gjithmonë na kanë motivu për me vazhdu me punën tonë, dhe na po shpresojmë që kemi mujtë me vazhdu një punë ose një tradit të rokut e cilë është trasu për generatave të maheshme për foli për bendet e viteve të 80-ave, të 70-ave, kështu që jemi të knaqën që sa duke dojë jemi pjesë e halkë, do më thëmë jemi një halkë në zingjirin e pasurimit të skenës e rokut shqiptarë. Tjetë që kënoni shumë shqiptarisë, këngë tuja, kënga dhe e fundit, Dulë Behari, Shkaba, cila është kjo frymëzimi që të vjenë? Po, e para punës është dashnia për folklorin. Në më thonë, me të vërtet e dojmë. E na pëlqenë edhe është diçka e bukurë dhe kemi qefë që me vazhdu me u kultivu edhe të generatat e reja. Me qenë se 20 vjetë të fullit, po shojmë që ka një tendencë shumë të, do më thonë, jo do më zdo shmërish negative, kur them kuptimin e
modernizimit, mirë po prapë se prapë e lanjës anash të interesimit saj për ketë folklorit tonë, të generatat e rejtë, gjithmonë e shoj ma theksu me atë punë. Kështu që e para, po thamë është kjo, dashnia për folklorin, po edhe tjetra është që gjithmonë kemi besu që duhet pikrisht me qenë veni ku jemi lindë, ku jemi rritë, veni cilën na duhet me gëzu. Dhe, do më thonë, me kriju një realitet sa më të këndshëm për neve që mos me pas nevoj asë njëni për nesh fun funit me emigru. Që është diçka cila fatkeqësisht po vazhdon me na përcjell me një intensitet shumë të madh, që mendoj që është për momentin është fatkeqësia më e madhe që po i ndodh shqiptarëve, jo vetëm në Kosovë, po edhe në Maqedoni dhe në Shqipni. Domethënë zbrazja e vendit tonë prej rinisë. Kështu që po shpresoj që sot do kudo shërben si një lloj përkujtimi, si një lloj motivimi që mos me harru venin, dhe edhe nëse jemi jashtë, prapë se prapë me majtë një lidhje me venin tonë. Ndërka që tekstet edhe muzika është e jashtëzakonshme, nuk është në të kuptimin, nuk është normalit, që dhe shumicin i shkruni edhe vetë. Ka të vinë këto, Petrit? Po, ku i merë, nëse të thëmë Gjako Vashki, ku i merë mrena Petritit, që që i gjenë? Po thamë edhe njerë, na komplet edhe muzikën, po edhe mënyrën se që shkruen tekstet e kemi të bazume në ato se që ishen shprej mjeshtër të mdhaj, ma herët, si në qofta janë rapsodi, qofta, dhe me thonë, në folklor, po edhe në muzikë populore të qytetit. Ndoshta edhe prej saj përket teksteve të paktën po flasë, gjithashtu janë edhe poetë ndryshëm cilë kanë ndihmu neve, po mas shumë t'i kisha me thonë që është pikërisht ai autori anonim i popullit e cili ka kriju një formë unike të shprehurit. Nga vjen të kjo forme unike, qëto që i shkrum, kam interesën, qësh inspirohet, qëfar cëtësi e lypë për triti, qëfar gjendje është kër i shkrum? Po, fillimisht në bëj muzikën, mas në bëj tekstin. Do më thonë, nëse kemi pas këtë debat, ka, do më thonë, njës që e përkrajën i den që profesionali është që të bëhet një tekst dhe pas të bëhet muzika, mirë po nuk ka një regull t'il. Njeri mundët më inspiru prej qoftë teksti prej muzikës, qoftë muzika prej tekstit. Me rëndësi është që përfundim është produkti me dalë mirë. Në rastin e punës të më është melodia e inspiron tekstin, në varës është një tazom. Nëse jetu punu me një melodie cila ka për bazë folklorin e gignis, normal që i kimu shprej në një mënyrë të caktume që është jënë shprej mjeshtrit e muzikës kësa jane. Po, në qofë se është dishka një melodie cila vjen prej të skris, prej labëris, atër kuptohet që i kimu shprej, ose kimi analizu të pak të njërën se qështë ata shprej në qështë kryin edhe paka shumë në të formë. Që kjo është paka shumë procesi i procesi kreativ i Gjerikos. Kote fundin që në dhe disa kongë ma ndryshën është ta, më në thonë pak ma sofiste, dhe në indjojmë në gjakon. Për solo projekte, po, që i bënë vetën. Radë një fjollë cynin tem, Drënush. Drënush e tërë bërë kongë e dashnis. Për shumë e dashnis. Po. Bisa dhe e ranë i fjollë në synin tem, është kongë e dashnis në sensë. Mirë po kanë elemente që thatë misticizmit, po të letërsis të ashtu quajtër mistike, e cila ka prej ardhen, kryesisht e ka prej ardhen prej letërsis lindjes mesme, po cila ka gjithë vendin, do më thonë, në kushtimisht të themin, letërsin tonë,
kryesisht nëpërmjet të sufizmit. Do më thonë, tarikatët janë ato të cilat e kanë, ndashta kanë kultivu shumë më tepër këtë llojt frymës. Po flasë që pej periudës që njifët të nasi periuda abete gjinjëve. Ka shkove të funit, ka një farë loj me sa ku mujtë me vrejt, një, mos të mëri lindje, po një reinteresim për atë mënyrë të të shkrumit, si në Kosovë ashtu edhe në Shqipni, edhe në Maqedoni, ka disa muzikanta, artista, tekst shkrus, poet, cilët po do më thonë, janë të inspiru pikrisht për këti loj të caktum të specifik të artit. Kështu që për mu ka qenë një periudhë interesante e eksperimentimit. Jam i lumtur që kam kaluar në për to. Se dia ka me pas mu, solo projektit pa tjetër që ka me pas këngë, po a do t'jenë të asaj frime ajo ta shohim. Po kjo me gjendje një shpirtore ma shumë. Më varet po, plotësisht. Shumë varet edhe për asaj se çfarë vjet u lexu, çfarë muzike jetë të ndëgju, në cilat rrethe po gjindesh. Që i thonë Gjakov me honë. Po edhe ka ndikim edhe Gjakova, këngë të Elbasanit, Shumica, Shqipnisë mesme janë. Po, nuk janë thuja për, sidomos për Gjakovën, për Shqipninë mesme, këto janë tematika shumë prezente në muzikën popullore të këtyre rajoneve. E mund pëlqen kjo drenushe, trembër. Po. Ka, ku ja ki kushtu, a s'muj mi ditë. Nuk është një përkushtim kështu specifik, është një kongë e dashnisë cila flet për një lidhje jo stabile të mes të dy personave, të cilë duhen po s'muj në kushysh me najtë rahat bashkë njëri me tjetën. Paka shumë që kjo është prapavia e kongës drenushe të namër. Interesant, po. Petriti, rock, shqiptari, mysticizm, që shpo mu më shmi lidhë për tretë bashkë këtu, a luftojnë njona me tjetër në hera? A kanë gjithë venët e për tretë mija? Jo, nuk luftojnë se, do më thonë, njeri ka disa identitete, komptare, shpirtnore, kulturore, sociale, etjera, etjera. Na, si qenje, jemi një kompleks identitetesh, edhe bile është e bukura këti muhabete që mandej qysh i kombinën gjdo një unik prej neshe, bën unik gjdo person. Dhe më thonë, ty të pëlqenë në dishka tjetër, ki afinitet tjetër shpirtnore, se kulturore, se që ka pëdjene. Dhe kështu që një milion të në që të pak të në kom mujtë në përmjet muzikës me shprej vetën në format të ndryshme. Me Gjakovën, dije që e lidhën shumë, gjenë shumë shpesh, i kushtu edhe kongë, dhe është konga për 12 që në djemë të asfaltit, që ka lidhë për tritin përveç familje, që ka lidhë me Gjakovën? Po, familje është bazamenti, dhe më thonë në të dy prentë edhe nonën edhe babën, dy Gjakovës i kom. Për shdo vikend kemi qenë Gjakovë, po thujse, edhe pëse kom linde, jem rritë në Prishtinë, prapë se prapë, prapë të shtu në dile, këtu kena qenë, prej fëminisë. Gjithashtu edhe verën, pjesën matë madhët verës, e kemi kalu këtu. Që jemi bicikla të artë për Gjakovës të shku për Dri ose për Dev, Mulla, me Shëshni, kështu që është pjese rëndësishme e jetës teme. Dhe vazhdoj me rujtë si lidhet familjare, ashtu dhe lidhet shëshnore, me qenë se dhe kom shumë shokë. Kjo është edhe arsyja pëse, për shemëll, e kemi dediku, një ope arsyja pëse e kemi dediku edhe kongën, me qenë se pjesa ati grupi janë shumë shokë generatës tonë, na kemi kalu një pjesë të madhë të kohës bashkë, po foli edhe për para luftës. Shumë për tyre kanë qenë edhe muzikanta, që për shumë të shpendi leshe, është marrë me, edhe po vazhdanë mu marrë me rock muzikë, gjithë kanë qenë fansa të rock muzikë, se kështë të më rrathë.
Po kthejmë edhe i herë, te 25 vjet, nuk u bo bol. Do më vazhdu për së i. A mu bo bol? Jo, nuk u bo. Ndo arsë mas do me hi, kështu, ja. Do me. Që i dhojnë money wise, i shkonë shumë ma menë që mi bëhat punë. Mirë po, jo, da për thonë nuk kom asë ambicje, edhe pse i du shumë dashmat, sidomos dashmat e Gjakovës. Kanë shumë shëhret, që i dhojnë, muzika është fantastike. Mirë po jo, nuk kom një qasë ambicje me u marë. Nuk di edhe qatë shumë mund kongë populore. Po, edhe pse e du fërt, po shumë kësa Ervin Gjakov befasona me, për shambull, me shëshnit me numrin e madhë të kongëve populore që i dim, thëmë që shumë pas ka ikë që kjo, se pas në anik të asëpë. Në thonë, aj opusi kongëve të muzikës populore të Gjakovës është shumë i pasën, shumë i gjonë. Petret, për fundë, qëka kështë pasjef, qështë kështë pasjef me të manjë manë shëqnija, poplej, dëgjuzë, si të nëtarë rock, apo si që ke ndru pak mentalitet, në ke inspiru, për shumë, dove në ke marrë dhe në qafë pak, të të ngu muzike. I shola jo. Bo ma lalë. Po më nëjë, gjithmonë ka qenë në me qëllimin më të mirën, që thjesht me pas një vedije më të lartë, jo veç komptare, po edhe njërzore. Për ndryshe, qysh kom qef me majtë manë, që shtojnë Gjakov si djallë që milë. Êshtë preja ma e mirë. Djallë që milë. Djallë një mirë. Përrejt, falim dhe e të shonë. Falim dhe e shumë fitesën. Falim dhe e shumë.